Këtu mirëmbrëma dhe mirë se shihemi dhe dëgjohemi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, ju përshëndes juve dhe stafin realizues të Rinjës. Faleminderit shumë. Këtu do të jemi në bashkëbisedim edhe me Femiun, sepse është sporti, do të thonë kur është sporti, Femi ti ki pyetjet përgatitën për sport aty. Po ne kam kënaqësi domethënë ta kem Musli Hakaj në aktivist shumë i madh, në sportist shumë i madh, ta kem në radio ton. Mirë se na ka marrë Musli, shpresojmë që kemi kalu në këto minuta sa i kena sa më mirë. Faleminderit. Tash mos unë të njoftë dikush je ti di, domethënë gjitha a ka mundsi në biografi tonë të shkurt, sa më të shkurt, kush është Musli Hakaj? Unë jam Musli Hakaj, jam barsor nga Plava dhe Gosinja. Këtu kom marrë në vitin 1990 me 17 nëndor. Pra, në atë kohë isha i përbjekun politik, mu dështë të shpërngullina, me do mos. 2 vite i bajta në burgun e Spushës, në Maltezi, për shkaqe politike. Mas andejna, mu dështë të shpërngullina, me dhunë prej Maltezi, me ardhë drejt unë në Norvegji. Jam i martum, i kom 2 djemë, të 2 të ata mirën me sport, Besardi ky i madhi lua handball, do të thonë lua si profesionist në Danimark, kurse Mizjeni ka luajt në Hashlum deri vjet. Ka pas disa lëndime dhe është ndalë. Sa i përket Besardit kena një huri, domethënë jemi shumë si shqiptar në Norvegji, jena shumë kënaqur që e kemi një shqiptar që ka arrit në handball kaq lart. Po sa i përket sportit pak e dina që sportit je mirë me sporti luftarak, domethënë iki na trego pak si ka ardhur Ashtu. Çka është motivimi yt, pse? Ndesha me tregua kur i kom pas 8 vjet. Domethënë për vitin 1970 ja kom fillua me ushtrua mas paret me futboll. Atëre ja kom nis me karate. Ne Partizan, u thirrën atë kohë, me thonë të Partizan të pes, të Indjeri, Shemsedin Kelmendi, me thonë babagjyshi i karates, i krejt Kosovës dhe Shqiptaris. Me thonë, aty ja kom fillua mas parit me karate. Po, pasi ardhë mos të Norvegji, domethënë pasi erdhe këto si azil kërkues, domethënë mor azil politik, fillove ta zhvillosh një jetë tjetër, domethënë kur e vendose që me vazhdu karrierën prapë, pas aty në vujtje që ke pas aty në probleme që do të ndike pas, domethënë çka të motivoi për mja fillu prapë edhe herë të merresh me karate? Ashtu, domethënë mas 9 muaj ditëve që isha në Halden, e mora qëndrimin dhe ja fillova në Halden u kyqa me një herë në karate. Për aty, mas 2 muaj ditëve u shpërngulja në asker, dhe ja fillova opet me karate, por karateja ishte të pak, ja fillova edhe me taekwondo. Me thonë, me karate gati merren që 52 vite, kurse me taekwondo 12 vite. Edhe aty kom marrë shumë ndjeni edhe 4 garues që une i ushtrova në atë kohë, morën me ndalet e arta në Itali, si Ruar Andersen edhe do tjerë që s'po jo përmen jamin, janë në dokumenta që i kom ndihmua. Pe aty era në Mizuchi. Mizuchi ishte klubi më i miri në atë kohë në Norvegji. I ka afër 39 kupa, dhe më thonë të kralit të mretit, që ku ke marrë pjesë edhe në gara individuale, evropiane, botnore, edhe regionale, klubi është më i miri që tash për tash që ekziston në Norvegji. Edhe ka pas garus mirë, edhe shqiptar. Tash desha me tregua pak vjet e Edi. Do të thonë, më falni, Edi
është një garues shumë i disciplinum, djalë i mirë. Ato e kom marrë 6 vjeç, më thonë sa grima, mas parit ja kom nisë me taekwondo, pe taekwondo e kom qitë në karate. E kom qitë në rrugë, do me thonë një garues, një djalë i mirë, një sportist i mirë, ajo është shumë një plus i madhë. Kisha djalin e vllaut Arberin, ashtu edhe Anitën, edhe ata kanë ushtrua, por dikur u laguon për asajna. Po do t'i përmeni edhe 2 garues tjerë. Ventorin edhe Vonesin. Ata janë gjuka, janë nga peja, edhe ata janë kanë zanësit e mi, i kom qitë në rrugën kryesore, disa kom pas mundësi. Kem pas mësafirë ata, po. E kem pas mësafirë. Po mirë, mos i tregona për shembull, na të kemi promovu si refer internacional. Tash ti e marr me futboll për shembull, se ke qenë refer edhe në futboll në ligën e dytë. Është më rëndësi me cek ato. Para se të kthejmë te futbolli, tregona pak për shembull se për me qenë refer nuk është lehtë. Është një procedurë gjatë, shumë vjeçare edhe po çat shtyj ty për shembull më bë për shembull refer. Janë shumë dëshkaqe të rana aty. Pse? Kom lujt top vetë. Kur ma boj ke mua referi, disa senet kësia, unë si pëlqesha heq. Edhe thash do të më ndohem, thash një ditë, thash të krye, thash këtë kurs të referve. Shkova këtu në Keberg, ishte 3 javë ditë. Në me thonë kursi, çdo dytën ditë, e kreva mas pari kursin për refer të organizata, të si thojnë bedrift. Mas andejna u kyqa në tjetrin kurs, edhe ata e kreva. I kreva të dytë. Dhe me thonë, pe ligën e dytë Norvegjis, kom referua gati 20 vite. Rilindjes mas parit, bash juve që ishte në atë kohë Liga e 6 dhe e 5, më kujtohet mirë, sa kom pas mundësi mjë ndihmua, ju kom ndihmua, po nuk është lehtë të jesh refer. Pse? Për të dajsh drejtsin, është një problem shumë i madh. Kur për shembull une nuk e daj drejtsin si duhet, gjumi natës nuk më merr. Ka mundësi vetëm një pyetje kur e ceke, domethënë e ke referu rilindje, domethënë si çfarë emisione ke pas kur e ke referu një ekip me shqiptar, a ke mujt me kon çfarë balanci ke pas, domethënë kur të referosh një ekip shqiptar dhe keni në norvegjez një ekip tjetër, domethënë a ke pas lëshime apo ai mos li janë neutral apo çështë kanë një zemra ti shikeni veten. Dëgjoj, kjo është një problem shumë i madh. Pse? Se na jem veç shqiptar. Gjaku i shqiptarëve është shumë i nxehtë. Po marrë parasysh, u kom qef, jo 1000% për me fetua i jemi, jo me hup. Po me urrejt dikanin, jo. Në me thonë, drejtsin e kom da tonë herë, sa kom pas mundësi, po me ba dikujt keqen, se kom ba kur. Tregona pak të nalim të karate atash, se është shumë rëndësi kur je refer në karate, sepse janë dy sporte ndryshme, futbolli edhe karate janë pak më karate është normal që është e komplikuar. Tregoma pak dallimin për shembull prej referit karates a referit futbollit. Ajo shumë dallim sikur hana me natën, ose dielli me natën. Pse? Kur të flasim na për karatea, referimi i karates krejt bëhet në gjuhën japoneze. Nuk gotë bëjë as në gjuhën shqipe, as norvegjeze, as engleze, krejt ka bëhet folet në gjuhën japoneze. Dhe me thonë, kur shkojsh në atë kurs, ti duhet mas pakut 20% për me gjuhën japoneze për me ditë. Jo, nuk mund me jes tutje. Më ka desht, me damas, për me mësua, dhe me thonë hymjen e karates edhe gjuhës japoneze. Dhe me thonë, njëherë kursin e gjuhës, për me mujtë, për shembull me arrit deri te kursi i referit. Normal, se për shembull një garues, ose një refer, kur ti thuash në gjuhën japoneze, e nuk i din ato, dhe me thonë, atër ka fajin treneri. Se treneri, edhe ajo duhet
në atë mënyrë me bo një provim ose një hymje me ditë disa sene çka është kjo edhe si vjen deri te kjo. Ke qenë refer për shembull tash internacional në Norvegji, në vende ndryshme të botës. Ashtu. Tregona një përjetim të mirë më të mirë që ke pas. Kom pas edhe të mirë, kom pas edhe të këqija. Dyja kanë ja dhe Po, edhe të mira. Ishte një rast në Berlin kur merr një shqiptar në tatami, do të thonë tatami thirret arena ku marrin garues ku hinë në garë. Do të thonë tatami është, do të thonë arenë. Ku beteja bëhet, do të thonë në gjuhën japaneze thirret tatami. Edhe tashti nona e piskat ke Arjan, thë i ke mshaj kështu, bo kështu, nuk e di ke se unë jam shqiptar. Ndodhi rasti, një holandes i mshoj koqa fort, e shtëri për toke. Çka u bon të u bon. Rastësisht, se une e kom një si të thom, një marifet e boj një cucullën në gjep. Si të bon, edhe ka daldali jo avita dhe avita cucullën. Si ka pa cucullën, thash, qysh bre, ti shqiptar, thash, më korite. Qau, thash, marrë, unë drejtë, edhe unë alë. Thash, ose kemi fitua, thash, ose s'ka tjetër. Shkaluam 15 sekunda i më shoj edhe në kautoj edhe e fitoj. Edhe e tha, mam, thash uj, tha, se të kytë të ka shqiptar. Ajo është diçka ishtë një plus për mua, se aj e fitoj. Po, e dyta, për të keq tash, i kisha 2 garues shqiptar, tash open, dhe me thonë qilën. Se disa njerëz nuk i kuptojnë, me thonë që dhe me thonë qilën. Këtë thot, kur është e qilën, bjen garuesi 70 kg, dhe të 130 me pesh. Po e me pesh, nështë a i ka 27, ose i ka 30, këj i ka 16. Po kur të hinë në fush, këj, me thonë, ka nevoj, ka thonë, si kur një tren e shkoqe edhe e krye punën. Bam, e shkatroj kretë. Ish metë, qka u bo, hupi. Qka të gjetë bre? Tjetër gjanë, thash është kjo, e tjetër gjanë kjo. Pse? Se këtu kur të flasim në karate, ka shumë probleme. Pse? I ke kadetet, i ke juniorit, i ke juniorit e ri, edhe i ke seniorit. E kur është kjo qilone, nuk dihet aty. Aty është shumë problem. Se karateja, kur ndahet në 4 pjesë, me thonë. Fëmijë, si thonë, kadet, junior të vjetër dhe senior. Aty ka shumë do me thonjë. Si kur në njëjta gjënë, si kur në futbol. I ke fatosat, i ke kadetet, i ke junioret, i ke senioret. E do me thonë, jo shumë dallim mes viteve. Edhe qërtu është edhe karateja. Tregona pak, për shembull, po rim edhe pak te karateja. Sa vjet është e vjetër vetë sporti? Apo, tash e tregosha, Funo Koshigic, dhe me thonë baba i karates. Mas parit, ai e ka gjetë karaten. Karateja ka fillua gati në vitin 1488. Po, nuk o kanë e leju me kurse si në Japan. Dhe me thonë, mas parit karateja ka fillua prej Indijes, është për ngulli në Kinë, Pekin e në Japoni. Dhe me thonë, fjala karate është dorë e thatë. Te do është dorë e hekurt. Kurse, budat, budizdet, dhe me thonë, në atë kohë s'kan lënë asë një mënyrë të luftohet me arme të ftofta. Dhe thonë, budizat s'kan lënë asë një mënyrë. Çka ndodhë kjo? Dhe me thonë, Funo Koshigic, si thash që është i lindur në vitin 1868 dhe ka vdek në vitin 1957, në gati 89 vjetë, i vjetër, aja dam karaten në 4
stile, dhe me thonë, prej shotokanit, shitër ju, vadër ju, godër ju dhe kokoshinkaj. Këto katër janë, që ti përmena, janë semi-kontakt. Dhe me thonë, kontakt 5 dhe 10 cm. Dhe me thonë 10 cm, është të thmija. Dhe me thonë, fatosat si thrasen. Dhe kadetet. Kur vjen të junioret, atër mune me prek. Kur vjen të senioret, atër s'ke kontrol. Dhe me thonë, sa ke fuqi ti mune me si. Po kur vjen të fjale kokoshinkaj, ajo tjetër gjanë. Ajo se kur hana me dilin. Pse? Kokoshinkaj as ka doreza, as ka mbrojse, s'ka kur gjanë heq. I cili të fshin, njëri tjetën e qetën tokë dhe u krye puna. E këto janë rregullat e karates. Që ato në alush e këna pas plan kokoshinkaj me marrë pjesë, po alo se këna vendos pa doreza, pa kur gjallë është, Po, një ditë ma vonë kërpo. Dëshim me dalë ty, dëshim qysh. Tregona pak, për shembull, në karate përdorin edhe kimonit. Edhe i përdorin edhe kimonit në luftë kur janë. I kapën për kimone, pse? Tashti, kjo është pyetje shumë trener nuk i din këto probleme. Pse? Do me thonë, në karate, kur i kap ti për kimone, do me thonë, me një herë, si ti ke kap, nëse ti nuk e lëshon garuosin mrena 3 sekundave, ke vrejtje. Ajo vrejtje e dyta, thirret që koku. Do me thonë, vrejtje. E dyta thirret kej koku. Vrejtja e dytë. Vrejtja e tretë thirret honsoku quj. Po kur gjente honsoku, do me thonë diskvalifikim. Do me thonë ti e ke hup luftën. Se çdo garuos në mrena 15 sekunda mundohet me ik. Majta zgjatash për me fitua kohën. Po si të fitu kohën, referi kryesor. Shushin. Se thirë shushin, kurse ta ka të thirë fukushin. Ndimsat. Po i ke edhe 4 kamera në çdo qosh. Nëse kom bon far problemit, dhe me thonë, kryesori i tatamis i arenës, thret masandej, thot, thot që kjo që do me së ndodhë tjetër. Edhe do të murujt aty në problemin. Ishte rasti i Edit, tashti në finale, unë isha kryesori me flamur, se kur jam me flamur, unë e kontrolloj krejt arenën, krejt referat, edhe referin kryesor. Nëse ka bon gabim, ishte holandezi si refer kryesor, me përjarë nga Malezia, e pash si boni 2 gabime. Thash, me së ndodhë ma kjo, se nuk është e mire. Ti e thash refer internacional, të nuk duhet me të ndodhë në finale. Se aja në ike për një tjetër. Po unë e ndala. Aja është një plus shumë i ma, se i trenuar me zboma, se kjo nuk ecë. Edhe shqyra Allahit, shkoj si shkoj. Edhe Edi e fitoj luftën. Ishaj momenti mos lekur Edi është finale, me thonë, edhe aj 10 sekundë që kur e lëndo që unë i thajsha prej jashtë tatamit, jashtë fushës, Edi rritin fusha, din, banë kështë që je vra shumë për me fitu lojnë, din, po i shkon gabim mirë që a i kësha thonë në qysh, ke ka up meqin. Ajo shumë gabim, pse? Se i ke 2 vrejtje, vrejtje nëmër 1 edhe vrejtje nëmër 2. Kur thomë une qukoku, do me thonë, o kategori nëmër 1, kur do me të me dur shto. Po kur thomë kështu, o kategori nëmër 2. E nëse ti 10 sekundat e funit, i ke pas 2 vrejtje, edhe ke ik, nëse je 5-0 kapiton, ti e hup luftën. Regullat e karates. Unë po du me ditë edhe një sen. Qysh kom lezu tash nuk edhe si mbas shokve që merren me karate. Njerës që ushtrojnë karate, jetojnë gjatë. A është e vërtet kjo? Ashtu është. Pse po të regoj, une në shtatori kom mund 60 vite. Po une për çdo ditë, edhe pse i kom 60 vite, unë nuk mundi pa ushtrua. Ato e kom sigur një lloj smunje. Për çdo ditë, a bazenin, a shëtijen, për çdo ditë, 5 ditë e javës i kom bazen. Kur s'jom në bazen, s'unë në diellin në mal. Edhe ushtroj. Pse? Se ushtrimet e bajnë njerin. Se për shembull tashti, kur të flasim për karate, janë 2 sene, janë kata, është edhe komite. Komite janë lufta. Dhe me thonë, luftat që rrehe personin kundër personin. Po kursa me kata, është tjetër gjë. Po kata pa lufta nuk shkon.
Se është edhe një farë lufti. Kata do me thonë është lloj ku ti ushtron, jo me ushtru për shembull si njerëz që dalin e vrapojnë, ushtrojnë, çojnë peshat ndryshme, po është kata do me thonë është shpirtërore. Lëvizjet e çdo gjymtyrës trupit, a është ashtu? Ajo ashtu, pse po të tregoj tash unë po thash unë këto 4 stile. Shotokani i ka 26 kata. Do me thonë, pensi i ka hejan, do me thonë hejan një kata fillestare. Kurse në shqitor ju thirrën pinan. Edhe i ka fillestare. Se unë në 24 milion në atë kohën e Jugosllavisë, janë kanë shotokan. Kurse njën Kosovë, o kanë i shtërjus, Fari Mahala, në Kosovë në kohën e Jugosllavisë. I ke pas 2 të vadorjus në Macedoni, edhe i ke pas 4 shqitërjus në Sloveni. Me thonë, në krejt Jugoslavina asaj kohë. I përshëndes edhe vllazit Mahala, i më shumë bjend mirë. Osmanin e përshëndes, edhe jenë në Suedi, kom bajt seminare me ta, shumë njëri mirë, edhe krejt karatistat që janë në Kosovë, i përshëndet edhe shola kanë suksese, me të ardhmen, po ta është e shifin. Ne kam një pyetje para se me dalë një temë nxehtë, kam muslim se e kam një temë shumë interesante, jo me karate, po mos ti mesim shikuesve bashkë edhe këto, domethënë sukseset tua mos ti si në karate, domethënë e ki brezin e zi çka masane, domethënë është mirë që ta kuptojnë ndëgjues shikuesit se çka sukseset tua. Shkurtimisht para se me dalë një temë. Një shumë rrugë e gjatë. Ose gjatë shkurtimisht mëse. Për të marrë brezin e zi duhet 7 vjet angazhim të fortë. Brezi i dhi thirret shodan, me thonë, shkalla e parë në karate. Okej? Brezi i dytë duhet me ushtrua 5 vjet. Mas asajna për me marrë brezin e dytë. Me thonë, shodan, nidan, i dyti. Atër i treti, ashtu. Për do 5 vjet, 6 vjet, më du në shkallë për me marrë një brez. Po ajo është një rrugë shumë e gjatë. Shumë e vështirë. Pse e gjatë edhe e vështirë? Ti du të me shkon seminare mas pakut 3 herë në vjetë. Ku të rasin? Me thonë... Me mbrojt. Me trenera, me famë botnore, pse po thomë tash ti pe përmeni mas pari Tommy Morrison, që ishte në atë kohë roja e Bushit vjetër, roja Bushit, kom bajt me to seminare, kom bajt me të njerin Inua, me thonë mjeshtër me famë botnore nga Japonia, jap smallin nga Holanda, atëre Tomiyama nga Japoni, atëre edhe mes t'i përmeni, dykuna është edhe me shumë. Pse po thomë, se si refer, si trener, më ka rasti, për me shkua në çdo vend botës. Pse po thomë çdo vend botës, kom po gjithë për njerit, edhe çka edhe në Afrikë, edhe në Botswana. Ti ke marrë një titull tash, domethënë po do më marr shkurt te që po, unë jam profesor doktor i arte marciale të ditës 10. Po. Çato dashur me ditë që mos të mesim bosh shikues, më thon suksese mos jaka titullin mos jaka që ka, domethënë në kohë që karatistë rëndon, po domethënë ka edhe një titull. Jo, po them edhe një herë, nuk është lehtë për me arrit këtu ku jemi ardhur. Po me krejt punë do arrish. Pse po them këto? Me pyet keni një plak tashti i ndjeri sot ki hoxha që ishte i burgosur politik 40 vite në burgun e Borrelit dhe Spaçit, dhe i ke vore, edhe unë dalë qatë rishë. Qatë për të vore? Kur tha me se prej, tha të pjetën. E unë të visha, si po më thotë më rëkë njërë kështu? Se me rrinë dhe ke nalt, e me rath dhe ke poshtë, thërmohesh, bon, dhe ke kërsh dhe ke. Edhe qështu, karateja, është pej 6 vjetë, denjë 70, ka dalë, sa ke mundësi për me hicë.
Nuk ka fund. Sigur matematika. Me të vërtet shumë sene mësum edhe për këtë kohë se kjo është një temë shumë e gjonë që mundet njerë për shembull bisedu me ditë e vite. Para se ta përfundojmë. Po dojmë e ditë pak se na ki pru disa vitamina këtu në këtë punën që jetu punu. Çka po punon? Po, mas parit që ju tregova në fillim, shkollën fillore kom krye, më thonë 6 klasë, në linjën time në Plavë e Gusin, mas andaj jam më shpërngulën pej, kom krye 7-8, kom krye shkollën e mesme teknike Shaban Spehja, dhe mas andaj kom krye fakultetin teknik, 5 vjetë. Për aty jam pënsua në kombinatin e dronit Shik Bor Plavë, kom kanë arrestua, si ju tregova në fillim, që bojta burgun. Mas andaj kërë marrë këtu, u pënsova në një komet, o thirë, fabrika, ku prodhojnë ilaçe. Dhe më thonë që 25 vite, dhe më thonë në prill, me 4 prill i kom bush 25 vite që punoj aty. Mas parit një komet, për një komet në takeda. Këtu është një kalcium, me D3, merrem vesh, i punoj sikur teknik, më falë, me robota, sa kom mundësi, qatë punë e kom. Koha na ikën, nashta i kemë 5 minuta, nashta të shumë. Ja kam një temp në zetë, me thonë që nashta se kemi nuaz vetë që i kam e ta po këtë pytje, po në emisionin live, me thonë ndëllën kësi senesh. E kena të handballin, dojna më kap të handballi. E kam një temp në zetë që e kena diskutu, me thonë që 1 vjet apo ma shumë që 2 vjet. Unë e kom kontaktu edhe na si radio, si medium, na ka orë një mesazh prej Federatës Handballit Kosovës, prej kryetarit Federatës Kosovës, për me kontaktu me ty edhe me Besartin. Dhe me thonë, për me jam mundësu Besartin me nuk për Kosovën. Pse kanë ngesë, dhe me thonë, se sigurisht edhe kryetari i Federatës na përcjell drejt është prej atje, pse kanë ngesë kjo bisedë, kjo temë, çka ka ndodhur, pse unë ndërprejmë bisedimet, ata e dhanë, ata kanë shumë të kënaqur me fillimin e bisedës dhe mendum që Besarti në përërët e çdo emisioni kanë që do t'i bashkohet Kosovës. Çka ndodh? A ki mundësi me na jap një sqarim pak më të mirë që ta kuptojnë dëgjuesit tanë. Pse? Unë të tregova edhe në fillim si për Besardin ashtu për Migjenin, do të thonë Besardi këtu në Skandinavi shqiptari maj i pari që luajti dhe me rrini në këtë sak, dhe me thonë që 5 vite a e lua sigur prof në Danimark. Ndash do të vije aty këtë pyetje që ma dhe ati. Mua më ka kontaktuar kryetari i kryesisë e handballit, Federatës Handballit, aty ka linë shkaku i pasaportës, i dokumentacionit. Dy në të cisë. Ashtu. Mirë, adin qysh, në apelojmë kështu. Një ditë do të athirim Besartin, do të kemi musafir të vetë, edhe në tregonaj ma shumë, edhe është knaqësi të kemi një profesionalist të handballit se s'kemi pas asë njerë. Dhe me thonë që është në handball. Besarti, dhe me thonë, është në top ligën. është në top ligën Besarti, shumë Danimarkës. Edhe do të kemi kështu që na qelet tash ju një rrugë tjetër, ku Besartin na musi normal të tregon se kur është këtu, sa i nuk vjen edhe shpesh, mirë, po kur vjen në Norvegji, ta kena musafir këtu, apo na jep këtë informatë të Besarti, që me qena i gati? Edhe sonde, drejt për drejt, nështë 100% në më shikon, se i kom të regua. Djali, si ju të regova, ka luajt, këtu një 6 luaj në me thonë, në kombëtare në Norvegjisë, bile edhe fotografia të ndoj i kom përmu tonë që është po të ashti djali është tash nuk di, nuk mundi me folë, është djali shumë i zoti, bashkë malsor, e lua atë pozicion se shtirë kush e lua, është pivot, i ka 97, 197 është i gjatë, 118 kg është, po nuk është i trashë tash si kurone, po, i shala tash si mbaren pej kryesisë e Kosovës. Do të ishte ekskluzive për nësën të në qovë se kish pas mundësi, dhe me thonë, edhe ti si prind, edhe Besarti me bashkëpunu pak, me gjetë një rrugë sa më të mërë, sa të mirë se na duhen kësi djemë si Besarti. Unë jam i asaj rrugë me shpirt e me zemër,
për me qitë djalin, po këtë varet nga ata. Mos le, ju falenderojmë, do me thonë që Ishte kënaqësi me të vërtet biseduam një temë sepse të kemi pritur disa herë më përpara, normal që sipas kohës nuk tu ka përshtat për shembull me qenë musafir tek ne, mirë po e gjetëm në fund kohën edhe i njoftuam opinionin se kush është Musliu për shembull është mirë me hi në YouTube, në kudo që të jetë, emrin mbi emrin dhe lexoni dhe shihni më shumë. Për ata që kanë dëshirë me pas kontakt për shembull në klubin më të mirë norvegji, që mos harroni është klubi domethënë Mizushi në Bajrum, atje mund të jeni edhe si ushtrues edhe mundi më interesu për karate. Pse jo, karate është deri sot dek. Nuk është një sport për shembull si sporti 31 vjet ose futbolli, më falni, dhe nali short se të 40 max, por kur është puna te karate është këtë jetën. Kështu që unë e kam mësuar ato pe shokëve të mi. Unë po kam shef për fund një mesazh dëgjuesve edhe shikuesve të Atyrinjës. Mas parit e përshëndes. Mas parit përshëndes çdo shqiptar në rrugën toksor ku që jetojnë Çamerin, Kosovën, Shqipërinë, Medvegjë, Bujanevs, Preshev, edhe këta të Maqedonisë. Që kjo është një mesazh i imi, pra edhe një herë çdo shqiptar ku që jetojnë në rrugën toksor i përshëndes edhe i uroj gjithë të mirat. Falenderojmë shumë që ishe sonte me ne. Me siguri se do të shihemi edhe herave tjera edhe do ta bëjmë edhe një bisedë tjetër kur ka ndonjë garë ose kur ka diçka tjetër ose do të jemi aty në ngjarje të ju përcjellim. Faleminderit edhe ju, edhe na do t'ju kontaktojmë, po inshallah që kjo pandemi na ka përcen së shpejtit edhe ja fillojmë përsëri aty ku jem kemë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve.